Falenderojmë Allahun xhallashahu krijuesin e gjithësisë, përshëndetje, salavatet, selamet që dërgojmë në të dashurit të Allahut dhe të dashurit tonë Muhammedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Po vazhdojmë me temën që folëm në hutbën e kaluar rreth sprovave që ne si insan Allahu xhallashahu kur na ka nxjerrë në tokë, na ka nxjerrë në tokë e cila është me sprova dhe jemi në provim, ashtu sikur se edhe ka përshuar Allahu xhallashahu në Kur'an, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Është ai Allahu xhallashahu që ka krijuar vdekjen dhe jetën për m'ju sprovu për juve se kush është më vepërmirë. Për këtë në çdo sekondë, çdo minutë, çdo orë, çdo ditë, javë, muaj e vite, derisa ta dorëzojmë emanetin, shpirtin tek ai i cili na i ka dhënë, jemi në provim, jemi në sprovë. E ky provim mund të jetë lloj-llojsh. Dikush sprovohet me smundje, dikush sprovohet me humbje të pasurisë, dikush me humbjen e anëtarit të familjes. Lloj-lloj, dikush sprovohet me ndonjë gjë, kamon, krah, kujt jep për parësi. E shumë sprovat ndryshme që e lutim Allahun të lëshonë që gjithmonë më na bëjë nga myzë dhe fitimtar, ndaj pavërtetës, duke u mbështetur vërtetës. Pejgamberi sallallahu alaihi hadith thot: Allahu ju çon sprova, vazhdon me ju sprovu në pasurinë e ju, në familjen e ju. I përmend do thotë në ato që sprovohet insani për dëshmërinë e tij. E thot vazhdon Allahu xhaleshahu me ju sprovu derisa mos t'i mbetet asnjë gjuna besimtar. Po ati i cili me sprovën din mu ballafaqu. Që shëcekëm në hutbën e kaluar që sprovat për Allahu xhaleshahu na vijnë për me na tregu neve se kush jemi. Çka kemi brenda? A jem ata që kur na vjen sprova, çfarë do lloj është? E këshyrim që a është Allahu i kënaqur me çat veprimin tonë që e bëjmë? Apo Zoti na rujt e këshyrim qefin e njerëzve e i dhurojmë Zotit? E që kjo shpesh na ndodh neve. Jem gjendje me idhnu Allahun xhaleshahu për m'ia bëu qefin njerëz. Edhe duke e ditë, duke qenë i bindur si në aspektin shkencor, si në aspektin moral, si në aspektin e traditës në çdo gjë, e dinu shumë i vetëdijshëm që nuk na takon edhe nuk na ka hije, po duhet m'ia bëu qefin njerit, ndërsa e nën Allahu xhaleshahu. Allahu xhaleshahu në ajete kuranore, në 5 vende në Kur'an, Allahu xhaleshahu ka garantuar që se nga njëherë na i arsitojnë veprimet tona, punë që i bujmë, i arsitojnë që s'patëm qarë. Nuk kom pas qarë, s'kom pas rrugë dorë, jëmë kom i fshjetën për mullë. Mirë pa Allah që shonë të 5 vene në Kur'an, po thetë, Allahu s'ja qënë në robit sprovën që se bëhë. Qka s'mund është me bëjt, nuk ta qënë zëgjë. Mirë po qka mundet me ndohë? Jo vëllon u konë shumero. Jo, problemi është që nas kemi pas bagazh të imanit, besimit, karakterit, që me i dalë balla asaj sprovën. Se mi konë të përgatitur, se kemi përgatit vetën ma herët, në çdo aspekt, për me luftu atë sprovë që në ka orë. Se Zoti ka garantu që qa se bonë nuk ta qënë. Po ti edhe nësi në konë gatë shumë mi dalë balë, se si mi përgatit, po ajo është joni. Për që ta në fundin e surës e Bekare, është një pjesë e ajetit aty ku e lusim Allahu xhaleshahu, o Zot mos na ngarkon me ato që se bojnë. Së nga kënë Zotë që se bojnë. Po Zotë, pra jetë në fuqi që kur të sprovohëm, me dalë këtus në sprovë. Po thëtë pejgamberi alayhis salam hadith, nuk është imani me kallëzu islamin, besimin, me ëndra. Nuk është me ato që ka të ki qef me konë, me po punë nuk ja bërë.
As nuk është me net. Po ajo që ka është në zemër, edhe ta dëshmon vepra. Nëse e ki imanin në zemër, edhe veprat kanë me dalë me iman. Po nëse s'ka iman në zemër, normal që edhe veprat nuk dalin pila. Allahu xhaleshanu një prej pejgamberëve që ka përmendur në Kur'an, dhe që e din historinë e tina, është e çuditshme. Është e çuditshme që kur i sheh pejgamber tjerë, e sheh historinë e tyre që janë sprovuar me popullin e vet në raport me thirrjen e Islam. Edhe pse edhe ky ka thirrë, mirë po sprova të shumë i kanë pasur në çet aspekt. Ky pejgamber i Allahu xhaleshanu sprovën që e ka pasur më të madhe, e që Zoti jo rastësisht na e ka pru shembull, është që është sprovuar me gjitha sprovat. Me humbje të anëtarëve të familjes, me humbje të pasurisë, të mallit, me humbje të respektit, ju kanë largu njerëzit, me smuj në trup, kush nga s'ka guxuar me ofru përveç familjarë, me punëtorë, këtë gaunë. Mirë për e gjonë që asnjëherë nuk e ka akuzuar Zoti. Asnjëherë nuk e ka drejtuar fajin Allahu xhaleshanu, por gjithmonë e ka lypë për vetjave edhe u konë të rëmëtatë. E kjo është Ejubi a.s. Mirë po, për këtë sabër që e ka bu, për këtë të qia që i ka ndonë, që është histori, shumë e këndshme me lezu historinë e tina, Allah xhaleshanu e ka nxerrë thesarin e madh se robi Allah xhaleshanu kur është i lidhur me Zotin, çka është në gjendje me përballu. E që na shumë pak sprova na vi, shumë vogla janë krahasim me këto, edhe di me qitë imanin, besimin tonë në gularë. Mu habit njerë me menu, mëra kjo është, muslimon, mëra kjo është, që sa vjetë falet, që sa vjetë, që e shë që i kaluj, imanin e konë rrezik. Po me pas provë më të madhe që ka bërë. Shta duhet me konë shumë të kujdesshëm. Mos mi harru ato të mira që Allah xhaleshanu me ka dhënë vazhdimsi. E na kemi të mira, për një moment që na godet e keqja, me që ato mundohem që ketë kalumen me sikur e këna pasë në qatë gjendje. Erë njënit e pejgamberi sa për thotë e dërgu me Allah, mësë diçka, mësë mu diçka që pëllës Zotin me që ato. Ky si duket për sahabëve shumë të pejgamberit, ka i sahabë ka po që pejgamberi që ky nuk ka të ja ditë mirave të Zotit që Zotit ja ka më. E ka vrejt të ky njeri që ky ka pak defekt. Dhe sahabët kanë pas probleme, mirë po e kanë korrigju vetë. Edhe për thëtë pejgamberi sa lutë e Zotin me t'i rujt mira shtatë. Shnetën, e vlad, familjen, pasuj, ato që t'i ka dhonë ato të mira, lutë e Zotin me t'i rujt. Tha diçka tjetër, prap pejgamberi sa njëjtën pjarë përgjigjen. Tha diçka tjetër, prap i thëtë pejgamberi sa, lutë e Zotin me t'i rujt. Për këtë arsye shohim që pejgamberi alayhis salam ju ka lutur Zotit me një lutje, ka thonë: "O Allah, ruje mu me mi hek ato atë nimetin, atë mirësinë që më ke dhënë ruma. Të mirën që e kam, e që ti nuk nuk e vlerësojna, e që nuk e din që e ke, e shumë të njerëzve e kanë ondër që ato me posë që ati e ki, pejgamberi sa më ka mësuar kështu më lutë. O Zot, mos ma largot mirën që e kam ruma, po edhe rujëm pe dënimit tënë që është i papërshëm. Se kur një të mirë e ki edhe si atin shqyrin, vjen për Zotit befasit ka merë dhe qëtitësh. Që atëherë bjen në që i ke posa, ma është vonë. Tjetër lutje pejgamberi sa me të mëllë, Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala, wa darki ash-shaqa, wa su'i al-qada, wa shamatati al-a'da. O Allah, rujëm pe belas provës të madhe. O Zot, rujëm pe ankesave të vazhdueshme. O Zot, rujëm pe ankesave të vazhdueshme. Shumë për njëve dim me konë vazhdimisht ankohë. O Zot, rujëm që sprove kur të ma qësh. Mos me pa urtësien pëse në kësë spravu. Në qdo sprove ka urtësi. O Zot, rujëm që në sprove që më ka godit tjertë me ungi. Ngijen, kur qojnë që ti nuk podin me mojtë balansimit, kur qojnë që ti ke dalë ketë pe udhës, kur qojnë që ti vazhdimisht ankohesh, normal që ata që s'ta dojnë të miren, ata ngihen në tonë. Thëtë pejgamberi sa në hadith, ajaban li amri al-mu'min,
është çudi çështja e besimtarit. Çudi çështja e besimtarit. Edhe thëtë kjo do vish me besimtarin me kërkon tjetër. Tjerëve s'ju takon kjo merit. Kjo dhurat nuk ju takon. Ka thonë, çështja e besimtarit në të nësi, në përgjithësi, në gjithë jetën është hajër, është e mirë. Nëse e godet, nëse i vjen e mira, e falenderon Zotit. Nuk ja atribon vetës rezultatin, fitimin, po thotë elhamdulillah pe Zotit, merr sevap. Nëse e godet e keqja, bën sabër, duron edhe këtu merr sevap. E inshallah Allah xhallahu na mund për atyre që ja din nimeteve dhuratave që Allah xhallahu na jep vazhdimisht, e na jemi shumë pak falendërues ndaj Allahut xhallahu. Inshallah Allah nuk na bën për atyre që Allah ja largon mirësitë dhunti e i befason me hakmarrjen e tina ndaj tyre. Inshallah Allah xhallahu na bën për atyre që ato vlera, ato dhurata, ato që Allah xhallahu na ka ngritë si ummet, po dhe si shoqëri përgjithësi, e që janë të vërteta, pa diskutueshme. Inshallah Allah na bën nasib me kom për krahas tyne. Ajo që është e kote pa drejtë, inshallah Allah xhallahu na largon pesoj. Aqulu qawli